Dhe kështu jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar tani edhe me pjesën e të ftuarve për sot, edhe pse në një linje online. Sot kam Arian Mavriçi, fotograf i njohur nga Kosova, i cili artin e tij të fotografisë e shpreh në botën e egër. Së fundmi në Galerinë e Arteve në Tetov organizoi edhe ekspozitën e tij personale Flasim me fotografi, e cila u mirëprit jashtëzakonisht shumë nga ardhashësit dhe nga publiku tetovar. Do flasim për gjithë karrierën e tij dhe sigurisht të gjitha sfidat e mundshme që e ndjekin atë vazhdimisht në shumë vendet e Kosovës, në malet e ndryshme, sepse në fokus dhe në cak ka botën e egër për të fotografuar me aparatin e ti. Arian, përshëndetje dhe mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, përshëndetje. Si e fillimisht, si është Kamenica dhe Kosova në përgjithësi? Mirë, faleminderit të rrugëve për të kontroluar kamerat kurth, shumë pak gjumë e sa më shumë që të mundemi të bëjmë punë. Ke dalë prapë për të eksploruar dhe për të fotografuar, sepse ambienti po shihet jashtë. Po, natyrisht, këtu shumë pranë kam dhe lumin, këtu kam disa kamera kurthë, mandej du të shkoj dhe lartë e këtu me rrallë. Nga vend zgjarja, dhe me thënë direkt. Po, prapitrisht. Arian, dhe me thënë të përgëzoj jashtë zakonisht për punën e veçantë që bëm, vërtet, më vjen mirë që një shqiptari joni të ketë kaqë shumë suksesen në këtë sferë të artit, sepse vërtit është e veçanë shumë puna që bënë, sepse janë të zakonshëm të shumica fotografëve dhe punën e tyre e shëndrojnë në komercializëm duke kaluar ndoshta dhe në fotosesione, në dasma dhe kështu me radhë, por të që ti i ke qëndruar vazhdimisht besknik kësaj fushë duke sjellur dhe duke eksploruar natyrën dhe në fakt duke marë botën e egër në fokus, në aparatin tëndë? Po në fakt është diçka që e bëj me shpirë, sepse jam rritë me natyren, jam rritë me pjesëtar të faunës dhe jetën e egër, sidomos prandaj edhe ndoshta nuk mund ta imaginoj ndryshe fotografin, pra natyrisht unë bëjt dhe fotografi tjera, si që janë monumente, pejsaje, ku di ndaj potreta që këtu, por ato i bëjmë më shumë kur ka ndo një konkurs ndërkombëtar. E qartë, që do flasim më pastaj. Do e nisim me ekspozitën, me që është më aktuale, ditë më parë në qytetin e Tetovu, su prezentove me ekspozitën tënde personale, e cila u titulua Flasim me fotografi. Nga fotografit ne që i pam në rjetët sociale, dhe pse nuk patë mundësi që t'jemi të pranishëm atë dit, u pa që vërtet kishte pas një fluks të matë të vizitorve. Si u mirë prit? Po, fillimisht faleminderit Ministrisë së Kulturës së Republikës së Maqedonisë për ftesën dhe mundësinë, po ashtu dhe Drejtorisë së Kulturës në Tetovë, apo Qendrës së Kulturës, të cilët po ashtu më kishin nderuar me një ftesë të tillë. Ishte jashtëzakonisht mirë, sepse kisha pranë dhe ambasadorin e Kosovës së Republikës së Maqedonisë, të cilin po e shihni tani prof. Florian Çaoja. Po, dhe ja tek e kemi. Dhe Republikën e Maqedonisë, pra ishte knatësi që të kemi një bashkëpunim, si tem Kosovë, Maqedonia e Veriut, duke i marë artistë të ndryshëm nga Kosova, po pse jo nga Maqedonia e Veriut, që të dajmë përvoja tona gjithandej me ekspozitat të ndryshme, duke sjell fotografi nga mjet të ndryshme, duke u bërë ndoshta nga një qytet në qytetin tjetër, gjithandej trojeve tona, pse jo, pra ishte një mundësi fantastike dhe kishte njerëz jashtëzakonisht shumë. Po si tema jo qërqia ambitori ishte dokumentari jem që prezentova para këtyre njerëze, ishte dikun dokumentar 12 minuta nga përditshmëria ime në terene, duke në kërkim të jetës të jega, pra në kërkim të ekskluzivitetit të reja, pra ishte që ishte fantastike të ishte që ta njerëzë që naturisht dhe pytnin për lokacionën e fotografive që të interesonin. Që ishte fantastike, sa më shumë në ekspozita tila të ketë ashtë një dhe jetë për vendisimin apo ndërgjëtsimin e populatës për ruajtjen e faunës. Po, me sa fotografi pastaj u prezantuat, sepse është shumë e rëndësishme, sepse vërtet ka një hapësirë të madhe qendra për kulturë Tetovë dhe duhet për të mbushur disi, edhe pse jam e bindur që ti ke fotografi të shumta që kanë qenë të nevojshme të ekspozohen. Po, ishin afërsisht 30 foto, të cilat janë ekspozuar, realisht kisha dhe më shumë, po i kam, kur i kam dërgu fotografit dhe unë vetë ju kam thënë që atë sa të ketë hapsirë printoni, dhe më sa të kenit nevojshme pa problem, bo që të kishe nevoj edhe më shumë, naturisht dhe të dërgoj edhe më shumë, por mendoj se ishte mjaftu shumë për të
paraqitur disa nga fotografitë e mia më të mira të realizuara në terrene ndryshme. Aty kishte fotografi të realizuara në Kosovë, Shqipëri, Maqedoninë të Veriut. E qartë. Arjan, mund na thuash se kur ka qenë shkrepja e parë e fotografive tua dhe pse ke përzgjedhur më saktë botën e egër për ta eksploruar? Po, unë jam rritë fillimisht në një qytet ku jemi të rrethuar me male, ku jemi të rrethuar e kemi një lumë shumë të pasur me ujorë, me insekte ujore, po ashtu me gjallesat ndryshme të ujit. Pra ndaj edhe duke e pa përdiqmerin se si zhvillohen, se si zhvillohet në këtë lumë, edhe kemi po ashtu dhe një lumen edhe dhe një liqen, duke e pa përdiqmerin se si kafshet vinin për të shuar etjen për të shuar në lumë, andaj bartë në ushimi diku dhe gjithë mund si fëmin ka interesuar se ku po e dërgojnë, që apë ndodhë me to. Mandej kam pas gjithmonë ëndër të realizoj një dokumentar timi, dokumentar të cilin e kam sot për jetën e egër, çdo javë 15 minuta në një televizion kombëtar këtu në Kosovë. Thjesht fotografia e parë mbaj mend ka qenë një zog që quhet Mëllënja, ndryshe Turdus Merula, emri shkencor. Thuhet sipas gojdhënave që Kosova e ka emrin pikërisht pikëti zogu, duke u bazuar në atë emrin që i thonin në Kosovës fusha e mëllënjave. Pra ndaj se arroj kur, kër e kam postuar të fotografi, shumë pak ishim besuar se kemi këtë loj zogu të këni, edhe mandej në vazhdimësi postoja fotografi të shpend dhe sidomos dhe kisha pyetje të ndryshme se ku janë realizu këtë foto, unë isha habitur se si po pysin, kur ne jemi të rrëthuar me gjithandej me këto kafsh, mi po njerëzit kishin në fakt shumë pak informacione. Po sa arroj kur, ajo që më shtyu më shumë, ti akoma më shumë të merë me fotografi në jetës e egrë, kur kam bajt një ekspozitin e parë, e mbaj men kur 90% të atyre 5 marzë kishin thënë se këto fotografi nuk i ka të ti, ka marë nga Google. Dhe aty kam pas që vërtet po për zotin, vërtet e kemi nevoj këtu të fa më shumë sjellin fotografi dhe informacione për pjestarët e faunës. Po nëse i kisha parë edhe unë në rrjetet sociale, me siguri se edhe unë do të kisha thënë. E po prandaj është nevoja që sa më shumë të sjellin fotografi dhe video që për shkak të ndërgjegjësimit, për shkak të mungesës informacioneve realisht gjithandej. Ju promovoni në këtë mënyrë dhe natyrën dhe bukuritë e Kosovës, kuptohet. Po, Arjan përzgjesh doherë si lokacion për të fotografuar natyrën dhe bukuritë e Kosovës, apo ka ndodhë që edhe jashtë shtetit Kosovës të eksplorosh? Po, kam qenë dhe në Afrikë, në Kenya ka qenë një mundësie jashtë zakonshme për të realizu dokumentare dhe atje, nuk harrohet kurrë ekspeditë, shumë shqiptarë do t'i dërgoja atje fillimisht sepse kur shkojnë në Afrikë do ta shohin se këtu ku jemi ne duke jetuar vërtet jemi në parajsë, por nuk e dim. Sepse kushtet ekonomike atje të bëjnë të kuptosh që vërtet nuk dim vlerën e vendit tonë dhe nuk i dim vlerën e të mirave që i kemi gjithandej trojve tona. Mandej ato kafsh me mira, për shembull 970 llojeve të shpendëve i kanë, imagjinoni. 970. Po mos flasim për gjitarët e mëdha e zvaranit e kështu me radhë. Pra ka qenë një nga eksperiencat më të jashtëzakonshme të mundshme, por gjithashtu kam qenë edhe në Shqipëri, gjithmonë kam vizituar lagunat e Karavastas, Nartës, Kunë, Vajnë e kështu me radhë. Kam qenë edhe në Evropë në disa vende, ndryshme sepse normal edhe ne jemi Evropë, por po dua të them që kam në tashmë në dhjetor kam në plan të vizitoj disa vende të Skandinavisë, të cilët janë shumë të pasura me biodiversitet, si të mos për disa lloje të kafshëve që nuk i shohim diku tjetër më shumë. Po, Arjan, është e vështirë në fakt që ti kyçesh vazhdimisht të jesh në këtë punë, sepse përveç pasionit ti që ke sigurisht që mbart edhe rrezikshmëritë tjera me vete, sepse të jesh vazhdimisht në mal nuk është edhe shumë e lehtë, duke pas parasysh që mund të ketë rreziqe nga kafshë të ndryshme, edhe pse e di që ju vendoni kamera dhe vazhdimisht janë në hetim ato kamerat tuaja, apo jo? Edhe më pas gjeni ato pamjet e bukura dhe i reguloni ato fotografi. Kamera kemi, po pak të nuk shkojmë asë fund, kur. Qëfar është tani a i mjet? Ky është aparati im me cilin duhet pa tjetër të mbash gjithmonë me vete për shkak të cilësisë të gjirimeve. Është objektivi, a?
objektivi dhe aparati bashkë me të. Po, kamera kurthë të ndihmojnë për më shumë për të parë esurin e shtigjeve, se si cilat kafsh kanë esur andej, por nëse përdorim atëherë cilësinë e mirë për xhirim dhe fotografia, atëherë patjetër se duhet kjo ky aparat të cilin duhet ta mbaj gjithmonë me vete. Unë tashmë jam vetë, nuk kam askënd me vete dhe shumë të rasteve jam vetë, natyrisht nuk është lehtë sepse ke problem tjerë të gjithë të bashkohen për shkak se unë filozofisht i kuptoj se të tjerët miqtë e mi të cilët janë fotografë të jetës e kanë punë tjera, pra ta kanë hobi, sepse mbi të gjitha ne duhet të jetojmë, kemi familje, kemi nuk është lehtë, ndërsa unë të jem realist tashmë dhe jetoj për kësaj pune. Pra kam një pagë të cilën e marr në televizion dhe është diçka që nuk mund të bëj, thjesht nuk e di nga kësa mund të bëj, po diçka tjetër apo jo. Je i vetmi fotograf që eksploron dhe promovon botën e egër në Kosovë? Apo ka edhe të tjerë? Jo, nuk jam i vetmi. Ndoshta mund të them që jam i vetmi që e bëj full time job, që i thënë punë orar të plot, vetëm se me këtë. Për shembull, unë thuaj se tërë ditën merrem vetëm se me promovimin dhe fotografimin dhe jetën e egrës. Ndërsa fotograf komplet dhe të tjerë të cilët dokumentojnë, fotografojnë, por në fakt kanë punë tjera. Domethënë, këta kanë hobi, si them. Ndërsa unë për atë sa kam informacione, mund të jenë ndoshta i vetmi që jam duke promovuar dhe i vetmi që merrem thuaj se gjatë tërë ditës vetëm se me promovimin. Kjo është puna ime. Sakt. Arjan, tu ke arritur që ti mësosh emrat e pothuajse të gjitha kafshëve dhe shpendëve që i ke fotografuar? Atëherë, sepse besoj që vazhdimisht eksploron ti edhe duke lexuar për ta. Po pa tjetër se do më zëshmërisht duhet jemi të sigur dhe në emra shkencorë, si do më, sepse me emra shkencorë kupton në gjithë vota se për cilin lojtë të zogut bëhet fjallë. Është përdiqmeria jena që duhet marim përdiqime, për emërtime, e kështu me radhë. Ne thjesht kemë pas shumë kontakt edhe me onitologë, të cilën na kanë ndihmuar për t'i gjetur të gjithë ta shpend, por gjithmonë kemi nevojë për mësime të reja, pa tjetër. Po tashmë kemi ardhë në atë fazën kur vetëm se në cicërimave e dim se për cilë loj të zogur për të fjallë. Po, më thuaj, ndosë që të shoqëroj dikush për gjatë prezencës të në Maltë, në kohën kur fotografon? Po, shumë shpesh ndodhë që dalë bashkë me bashkëshortën në time, sepse nga njerë më duhet një kamerman që të më gjirojë, si da mos të kam kone dokumentarit, por dhe shokë ndrysh, shumë shpesh dalë me një miku në temë që është nga Prishtina, por vjenë special me mua, është Gjurzim Demaj, po ashtu fotograf jetës e egrës, dhe shumë të tjerë të cilët tashmë të premtën kemi edhe musafir nga Shqipia, fotograf të jetës e egrës, që të vinë për të në bashkuar për një ekspeditë editore. Po, sigurisht që edhe bashkëpunimi pastaj është edhe i dyanshëm me të gjithë këta fotografë, sepse vërtet ju ndodhë që të shkombeni ide dhe informacione rreth fotografisë. Po, pra të lumë, gjithmonë duhet dhe bashkëpunimi dhe shkëmbimi për vojeve. Po, Arjan, edhe një gjë tjetër më intereson të pyes, ma i ca jote e famshme me Lejlekun, me që e pan Lejlekun të një aty. Ma i ca mëse e pëlqyer dhe me thanë dhe mëse e komentuar në rjetët sociale, mund të gjejmë dikund edhe në atë ma i ca se jo? Juve natyrisht do t'ju dhurohet, sepse kam shumë majicat të cilat apo bluza i kam ruajtur që t'i bëj dhurat, pra në momentin që kem prap mundësin të vinë në mashtrinë e verës, sepse nuk është fundi i botës atë mashtrinë e verës, do t'i special, atë do t'i bëj një dhurat, por për ndryshe për shkak të investimeve, gjithandej për ruajtjen e jetës e egrë, promovimin, mandej ushqimin për kafshë, E kemi lënë në shqitje, si temë, për të gjithë ata që duan të akina të bluz apo majicë. Por, naturisht, gjithmonë po themë, si të matë për mishë të në kolegë gazetarë, shtë në rokë, kemë bërë të temë dhe dorë. Më thonë, është privilegj dhe vlerësoj jashtë zakoni shumë. Faleminderit juve për mundësinë gjithmonë. Po, Arjan, më thuaj, vendet e tjera që i ke eksploruar, sa dalojnë me qytetet e Kosovës? Flasim për natyrën. Atëherë, si Shqipëria, si Maqedonia e Veriut, si Kosova, kanë disa përparësi. Për shembull, në Maqedoninë e Veriut, unë kam bërë dokumentarin për Shqiponjen
spanjolë një kthejn, apo Imperial Eagle, disa i thonë është shifonja perandoroke. Atje kam shku special se të kjo polonizanë. Êshtë interesant që me shumë knasi kam shku dhe kam realizu dokumentorin në Valles atje, sa ishte i rëthina shku. Po ashtu kem bërë gjirime spektakulare dhe fotografi shumë mira të Shqiponjës së artë që kemi në flamurin kontor, që ishte një ekspedite jashtëzakonshme në mashtrim një verjet. Në Shqipëri, pra, ka natyrisht lloje të shpendëve të cilat nuk i gjejmë dot asë në Mashtri, asë në Kosovë, sepse janë lagunat e Karavastas, Nortës, Kunevajnë, Liçeni i Shkodrës, dhe shumë të tjerë të cilat kanë mira shpend, të cilat, për shembull, laguna Karavastas, është laguna nga lagunat më të mëdha në Evropë, prandaj dhe mundësia për gjetur shpend shtektar dhe shtektar është shumë madhe dhe atje është fantastike, por tashmë janë lloje tjera në Kosovë që janë më shumë në numër. Për shembull, po e vrej që prania e ujkut tek ne është shumë më madhe në Kosovë. Prania e gjitarëve, sidomos gjitarëve të mëdhenj, përveç ndoshta aty ka dalloj recebullin ballkanik dhe ariun që thuaj se është në një nivel të mirë në mazdinë e verjut. Pra do të dallojnë të gjitha këto territore në varësisht se çfarë kërkon. Nuk është askund e njëjtë. Them thjesht se ndoshta Kosova për shkak të pranisë më të madhe të pyjeve gjithandej mund të ketë më shumë lloje të gjitarëve, por prapë po them duhet një hulumtim më i madh për ta ditë se cila nga këtu shtete ka mundësi më të mira për fotografuar apo të xhiruar, por realisht na duhet shumë punë sepse kemi mungesë shumë të kafshëve të cilat disa prej tyre janë në rrezik për zhdukje, për shkak të recebullit ballkanik është në kërcënimin më të lartë të mundshëm dhe këtë problem e kemi në të gjithë Ballkanin. E këtu duhet projekte speciale për ripopullimin e recebullit ballkanik, edhe shumë të tjera realisht për shkak të ndotjes së lumenjeve, liçenëve kështu me radhë. Pra duhet punë shumë serioze për ta rikthyer gjendjen aty ku duhet të jetë. Po, Arjan, tuaj ke hasur ndonjëherë në vështirësi, rreziku, ndonjë rast që e kujton? Mund të na shpalos? Atëherë, për fatë mirë, nuk kemi asë kafë të cilët sulmojnë, vetëm se nuk duhet naturisht shkuem afër për shembull ariut, kur është me klysh, apo ujkut, folese ujkut, kur e din se ka aty të vezhlit, pra kur nuk të rezikohet në ato raste. Për ndryshe, ndoshta mund të atësek gjirimin e viperës amuditis, gjarë për me helmuës në Evropë, që kemi dhe ju dhe ne dhe gjithande Evropës, që është në përka helmuës e në Shqipë, aty duhet kujdes, sepse nëse ndodhë kafshimi atëherë, për shamun kujtojt në vitin 2018 në të gjithë Kosovën, kishin qeme të mëse 2 doza kundër helm, dhe kjo është qëtësu se vërtit, nuk e di për gjendjen sot. Por helmi i saj pa dyshim se është i rrezikshëm dhe sidomos ndikon te ata të cilët kanë sëmundje kronike dhe duhet pasur kujdes të shtuar. Por ndryshe, natyrisht ekzistojnë disa rreziqe kur shkon në trenë malore dhe ka rrezikje gurësh, ngjitja në lisat mbi 20 metra të gjatë, aty mund të shkaktojë natyrisht rrezik për të rënë poshtë sepse duhet një eksperiencë më e madhe për ngjitjen në këta lisa kështu me radhë. Por janë disa rreziqe, por nuk mund të themi se janë rreziqe të mëdha. Ato janë të natyrshme, thuaj që tashmë për neve. Natyrisht, ne nga pamja që po i shohim vazhdimisht nga videot e realizuara nga ti dhe fotografit, shohim të katër stinat me kafsh të ndryshme, me botën e egër. Po më thuaj, cila është ajo stina që të pëlqen më tepër me dhe më e bën më me pasion këtë punë? Atëherë, pa dyshim se pranvera, sepse këtë... Pamjet me drerët që i pam ishin të jashtë zakonshme. Po, ato janë në parkun kombëtar të Blinajës në Kosovë, pra është një rezervat i cili ka një prani shumë të kënaqshme të kaprollit brilopot, kaprollit autokton e kështu me radhë. Stina pranverës në përqenë më shumë, zëtë këthejhen shtektar dhe kemi mjaftë qarë fotografojmë, dhe më thonë i shojmë ato në folje, i shojmë duke u shqyë në lume liqenë e kështu me radhë, pra nuk mund të ndoj nga, pra, realisht, për shumë dhe kjo që për e shqeni është një lojë qukapiku të shtektar që është i vetëmi në Evropë, qukapiku të shafë drejtës. Pra ndaj dhe këta e shumë informacionet të rëndësishme që njërës nuk e din që në gjithandej në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, kemi mbi 10 lojët të qukapikëve.
Wow, prandaj, vetëm mund ta shohim si fotografi të bukur, pamje të bukur dhe një çukapik mbreslënës, kaq. Dhe nuk mund ta kuptojmë se çfarë është. Po. Ky që po realisht është i vetmi shtektor në të gjithë Evropën. Çukapiku i Shardens. Jim Torquilla, po ky që po e shihni. Por ky është i vetmi shtektor në të gjithë që presim në pranverë të kthehet dhe të bëjmë gjirimin fotografik të mirë. Samir, cilat janë planet e tua të ardhshme, Arian, që mund të na zbulosh? Atëherë jam duke realizuar në Tetov. Edhe po, thuaj, vazhdon të jetë e hapur ekspozita ende apo tani më vetë është mbyllur, me çka që javën e kaluar? Fotografit janë brenda objektit të shtëpisë së kulturës, natyrisht mund të shkoni të shihni. Dua t'ju zbuloj që dua të realizoj një dokumentar 50 minutësh për jetën e egër, për historikun tim, se si edhe deri tek dëshira apo të gjitha ato sfidat që kam pas, do të ketë shumë punë, po ashtu dhe një libër të cilin po dua ta botoj një lloj atlasi të për jetën e egër ku të gjithë fëmijët gjithandej trojëve tonë të kenë mundësi të shohin se sa shumë lloje të kozhe kemi, por që nuk e kemi ditë. Por këto janë dy nga peksim. Por këto janë nga dy projektet e mia më të mëdha që dua të realizoj dhe po shpresoj shumë që deri në dhjetor të përfundojnë. Ndonë se duhet shumë punë, duhet shumë dim, por me punë gjithçka do të arrijet, sepse unë s'kam menduar kur ndonjë që do arrit deri këtu, por ja se kam arritur dhe kam shumë plane për të ardhmen. Asnjëherë nuk u doj të ndalemi, ne s'kemi mbaruar asgjë, kemi shumë punë për të bërë. Dua të lëm një histori, një bagazh informacionesh mbrapa nesh që të gjithë përinjët të reja të kenë shumë informacione për jetën e egër dhe ndoshta në të ardhmen mund të dhe një eksplorues shumë i mirë, një fotograf shumë i mirë, një dokumentues shumë i mirë, sepse nuk përfundon gjithçka me ne, jeta vazhdon tutje dhe katër të jetë të cilët kanë shumë shumë kohë, kanë shumë shumë mundësi fizike, ku diun materiale kështu me radhë, ndoshta që të kemë të bëjnë, ku diun me mrekulli, mbi mrekulli, por realisht kemi shumë punë për të bërë, sepse nuk është diçka që përfundon me kaq, ka bota e tyre, nuk ndalet kurrë, gjithmonë ka ekskluzivitet e treja, edhe këtu jam po them lirisht që i zbulova tek ju, me shumë respekt dy nga projektet e mia më të mëdha që do të realizohen deri më tani. Shumë faleminderit për të gjitha këto informacione që ndatë dhe faleminderit që në këtë mëngjes pranua që tjeni pjesë e misionit Ritmi Ditës nga vend në ngjarja, është shumë më e rëndësishme pastaj. Dhe për që ta shikues që nuk kanë pas, wow, farpamje bukur, tamam për ta shijuar mëngjesin. Besoj edhe kafën e ke pas me veti, apo jo, Arian? Po, kam prapa në bagazh të gjitha që kam duon, për të ndalë, për të shuar etin, për të bërë ndonjë ushqim të letë që më duhet, pra kam gjithë që nga pak, kam dhe ushqim për qene të fakt të shpesh dhe ushqej e kështë më rrallë. Të lumë, të mësej përgaditur, të uroj shumë e shumë suksese dhe të kesh jetë gjatësi shëndet dhe jetë gjatësi pastaj edhe me këtë profesion, sepse vërtet në mungojnë fotograf ka që artistik si ti. Shumë faleminderit e vlerësoj, jashtëzakonisht ftesën tuaj dhe po bëni një punë mrekullueshme për promovimin e artisteve dhe kjo ju bën juve që të keni dhe merita tuaj dhe pjesën tuaj për të gjithë këta artist, për të gjithë këto arritur që i kanë ata gjithandej. Prandaj e vlerësoj shumë dhe Zoti ju ruaj të ju nderoj gjithmonë. Shumë faleminderit. Ditë mbar tani për ty. Ditë mbarë dhe juve shumë falë. Shumë falë natyrë që ku je. Falemderit, shumë falemderit, gjithë mirë. Mirupafshim.